Gjendja epidemiologjike me virusin korona në Gostivar për shkon drejt stabilizimit. Statistikat e ditve të fundit flasin se është ullur numri rasteve të rejetët të, të infektuarve në baza ditore. Për jedhoj, situata po paracitet më e relaksuar edhe në spitalin e Gostivarit, apo në për repartet ku po trajtojnë COVID pacientët. Kështu bënd të ditur u dhejtë si repartit infektiv, Ratko Naumovski, i cili thotë se për momentin janë të hospitalizuar gjithsej 22 pacientë pa opto zemenu po të mire në situasijet të në që ovje denoni. Këto dit kemi një situat më të relaksuar epidemiologike, sidomos të pacientët që po trajtohen në mënyrë ambulantore. Për momentin, në repartin infektivi kemi 23 pacient, 6 nga të cilët janë në oksigenoterapi në gjengje relativisht të mirë shëndetsore. Në repartin internistik janë 12 pacient, 8 nga të cilët në mbështetjit të oksigenit, ndërsa një pacient ka ndëruar jetë në mëngjes. Në repartin neurologjik kemi edhe 7 pacient, 6 nga të cilët janë në oksigenoterapi, deklaron Naumovski. umoski. A i konsideron se ullje numrit të të infektuarve erdi në shprejhje si rezultati masave restriktive që solën institucionet kompetente, andaj për sërit apelin për kujdes shëndetsor, si e vetëmja mënyrë për të qeni mbrojtur deri sa të bëhet vaksinimi tërsishëm. Këmë të ka pomogë ati merkite në, në vazata. Mendoj se ulljen e numrit e kanë ndihmuar masat restriktive që vendosi qeveria bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Komisionin për Smundje Infektive. Un po shoj dhe tani që ka njerëz që po shëtisin pa maska, por kjo është kultura jon. Megjithatë apeloj që çdo njeri të kujdeset për shëndetin e vet, sepse në këtë formë ai po kujdeset edhe për shëndetin e familjarëve dhe shoqërisë. Kjo është e vetmja mënyrë që të zvoglohet numri dhe kjo derisa të vaksinohemi të gjithë, deklaron Naumovski. Edhe ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe sot pas takimit me drejtorët e spitaleve dhe qendrave modulare ka thënë se ka përmirësim tek numri i të prekurve dhe të hospitalizuarve. Në takimin e rregullt me drejtorët e klinikave dhe COVID qendrave kemi bër vlerësim të gjendjes me të hospitalizuarit për ditët e fundjavës. Gjendja është stabile dhe gradualisht përmirësohet, ka thënë Filipçe. Për ndryshe, Komisioni për smundje infektive në Macedoni ka propozuar që të vazhdohet me masat e njëta edhe për një javë.